Në vitin 1878, ka ndodhë një dyndje e madhe e muslimanve shqiptar prej trojeve tona që kemi pas dhejtë e mullat e kuqe. Nuk moj pahin të temë, o vlazni, me u kalëgju juve se kush o Serboslavi, pa tjetër, do duaj me dit, me qindra mija, musliman, ma djendasht edhe me milion, ka orë numri cilët i kam përzon për i trojetve të në etnike. Mi po ka dhe shumë që jenë metë edhe jenë detyru mu Serboslavu. Mu Serbizu, ka ndru gju, ka ndru fe, ka ndru besim, edhe është doshtë kryqin me pranu, është doshtë në kish me shku, është doshtë zotin me muhu në u dhu billahimi në shejtani rëgjim. Eshtë një njarje cilë nuk e keni një kur, e mone men mirë, se është mirë ju bën hajrë juve, e na bën hajrë tonëve, se do duhej me ditë se qysh duhet me jetu. Të dashurit e mi, kam pas pasuni, e shumë për tyne i kanë lanë për hatër të zotit, me rujt dinë e imanë, e me ru gjuhë e kulturë dhe kanë ardhë në të troje të unë a këtu edhe në të sot e kësoj dite këtyre njerësit kanë, i kanë largu, i thujna muhajgjera, i thujna muhajgjera. Edhe të dashurit e mi, këta muhajgjera kanë lënë pasunit, por të tyne atje krejt, e ka për tyne që ka që nuk kanë mujtë me u ardhë, me u largu e në detyru mu Serboslavu. Edhe të dashurit e mi, po të regon një plak sa t'i konë 90 vjetë. Edhe po më të regon mu si hëgjë, tha unë fëmi, tha kam qenë, kjo i bjen dikun kërkona i fëmi, para 85 vjetë. Tha ka orëthën një shkathët të boba jam. Edhe orëthët ka thonë, a i shkathët të sërbisht të fëllke, dhe masanej më në ka kalëzu plaku, që ka lëpke. Ka orëthët, ka thonë, a ka mundësi me knu një hatme për nonën tem. Shkathët, po lëpë me knu hatme për nonën e vetë dekne. A o që dikja? Tha, qysh mërë na muslimat, knujnë a hatme, jesh tive, qysh? Thët, na e kena prej ardhën prej shqiptarve, dhe shqiptarin a konë, thët na. Për baba jënë, thët, në qofë na posë, thët, ju ka dhim pasunia, mylkë e gjallnia, kish posë të ka shumë, e kish posë mylkë të madhë, e bagëti me dele me lëpë, të mëdhaja, ju ka dhim me lënë, s'ka mujtë, se ju ka dhonë a fatë myhlet 24 orë, me dalja për nëshë, këtë kanë mufarua e qëni se vënën kryqin në balë. Edhe, a i plaku dhe që të përrimi, s'kena që me bon, këthejhen në fejnë, në u dhe bila, edhe thët, nona e shkrejt, thët gjithë mund, thët në ka full tinza se s'kemi gudzu, thët, o, birë, thuni, la, ilah, illallah, asë qëpë thët s'kanë ditë me fulli, para se me dek, thët më kanon amanet, thët, shkoni në Kosovë, e lutë në dikonin me në aknu një hatme për të dekti. Subhanallah.